Partia Demokratike fitoi pjesërisht në gjykatën kushtetuese betejën kundër mazhorancës socialiste për ligjin e ri të komisioneve hetimore. Gjyqtarët kanë pranuar dy prej kërkesave kryesore të PD-s që lidhen me marrjen e provave dhe zhvillimin e mbledhjeve të hapura për publikun. Sipas gjykatës kushtetuese, vendimi i ndërmjetëm për refuzimin e provave duhet jetë përjashtim nga rregulli i përgjithshëm, sipas të cilit provat e kërkuara nga pakica parlamentare duhet të merren. Në këtë mënyrë, gjykata rrëzoi nenin që sanksiononte votat e shumicës së anëtarëve të komisionit, de facto, vota e partisë në pushtet për çdo provë apo dëshmitar të ri. Gjithashtu, gjykata rrëzoi nenin që zgjeroi hapësirën për zhvillimin e mbledhjeve pa praninë e publikut. Gjykata arriti në përfundimin se si rregull, veprimtaria e komisionit hetimor duhet të jetë publike dhe vetëm përjashtimisht ajo mund të zhvillohet me dyert të mbyllura, kur të drejtat e njerëzit prevalojnë në raport me të drejtën për informim, theksohet në vendimin e gjykatës kushtetuese. Përplasja mes opozitës dhe PS-s për komisionet hetimore nisi në vjeshtën e vitit të kaluar. Mazhoranca në këtë legjislaturë refuzoi 8 kërkesa të PD-s për ngritjen e komisioneve hetimore, edhe pse kushtetuta saktëson se kuvendi e ka detyrim të ngrejë komisionin nëse e kërkojnë 35 deputetë të kuvendit të Shqipërisë. Në këtë situatë, çështja e komisioneve hetimore ishte një prej 3 kërkesave për të cilat opozita bllokoi punimet e parlamentit prej tetorit deri në muajin mars. Por ndërsa opozita zhvillonte aksionin e mosbindjes civile në parlament, mazhoranca në 21 dhjetorin e 2023-shit refuzoi ligjin për komisionet hetimore duke vendosur disa rregulla të reja që kufizojnë hapësirën e opozitës. Opozita e bëri aso kohë apel presidentit të Republikës të mos e dekretoj ligjin. Por kreu i shtetit Begaj, edhe pse vuri në dukje se ligji përbën regres, ai firmosi hyrje në fuqi të ligjit. Tashmë që PD fitoi betejën në gjykatën kushtetuese, ligji për komisionet hetimore duhet të ndryshojë sërish.